Si që kam të ndë në qeljet programit ndëruar të lëshikues, do flasim me koreografin Gjemali Berisha, realisht kam knacin të kem në studio, është koreografi pari diplomuar në Sofjet Bulgaris, është drejtori artistik disa vjeqar i ansamblit Shota, e të mërkurën më 9 nëntor, ansambli Shota organizon shfaqen koreografike për nder të aktivitetit të ti 50 vjeqar si koreograf. Unë e kam në studio e përshëndes me njëherë. Mirë më gjesi, mirë se keni arë, Berisha. Pyetja paraprakisht, për para se të futeshim në këtë transmetim të drejtë për drejtë, ishte prej kur keni filluar, më zotin Berisha, të mireni me koreografin, dhe më tha, para se të lindë, do më thënë. Ka shumë të ka lidhë kjo profesion edhe para lindjes, ha? Diku atje në, në kromozome. Unë vin nga Opoja, është një region... E një fort mirë atë zonë. Në jug të Kosovës, do më thënë, mbi Prizren. Ai region njëhet si ndër më të bukrit sa i përket kulturës tradicionale, e në veçanti vallës popullore, instrumentit, kostumit e tjera e tjera. Për atë arsye dhe thash që paralindjes kanë fillu, sepse të partë tanë atje, e kanë, jo vetëm që e kanë kultivu, po e kanë rujt, e kanë konzervu me një gjelozi shumë speciale gjithë këtë spektrët të këti zhanri tradicional. Ishe një fëmi që kishe qef të valzoje, të luaje, ishe një tip i hareshëm, ishe një tip i buzqeshur, një tip që doje jetën, valzimin, prej atëherë, kësh i vogël? Po, qësh i vogël në, po them në skenat, kur them skenat, do në thotë vendet e caktuara ku në ceremonialet familjare, sidomos në dasmës, ka qenë pothuaj se si një... Dhe në Opoj janë me shumë këto tradite dhe ceremoni të gjata. Exakt, po. Dasmat moti bëhëshin deri në një avdit, zgjati, po. Edhe aty e kemë pas gjithmonë instrumente tradicionale që janë dy surla, dy tupana, bëhën një spektakl i jashtëzakonshëm. Ato prandaj, besoj shumë se gjitha ju pasuria ti folklori, me kanë zitë që diku të ndalem. Dhe prandaj vitet e 70-a ishin vitet e cilat më prunë, më dhanë një shansë dhe këtu në Prishtinë shkollën e lartë muzikës. Dhe nga aty, gjenerata ime kemë pas shumë probleme ekonomike për shkollime. E, o sfidat e kohë, sigurisht. Vitet e 70-a, po? Dhe prandaj detyroheshim të gjejmë një dalje për me mu balafacu me studimet, me hargjimet e tjera e tjera. Diku jashtë vendit, ha? Jo, këtu në Prishtinë. Dhe unë shkoj... Po, dhe unë shkoj atër në ansamblin Shota. Aty në atë periud kënojsha unë, mersha me kang mirë. Edhe luisha në violin, kështu që në mungesët të shqiptarve në ansamblin Shota më pranuan me njëherë... Ku e mësove violinën? Shkollë të muzikës në Prizren e kom krypa. Kështu që drejtori atërshëm Skender Gjinali, ka qenë vërtet një personalitet i kohës, dhe aje gjeti mënyrën se si të shkojnë e studime, sepse Bulgaria dhe sot i kësaj ditë e merët si vend ku valja, kanga janë në një, jo vetëm që ruhën, po dhe sot i kësaj ditë e kanë pothuaj se natyrën shumë të konzervuara, të rujtura mirë. E sa bukur. Dhe atje shkova unë në Sofjet Bulgaris, i kryva studimet e koreografisë dhe u ktheva në ansamblin Shota. Kush ishte atëherë në ansamblin Shota? Të kujtohet? Po. Atëherë ka qenë një koreografi dërguar prej Beogradit, do thotë ansamblin Shota, është... Me koreograf nga Beogradi, një interesant. Me përardhje ruse, bile. Me përardhje ruse, në Shot. Në ansam një Shota, po atëherë në ato rrethana politike e kanë kriju vitet e 60-a, 64 është bosi ansamër profesional. E kështu që unë u ktheva dhe u ktheva me një entuziazm të jashtëzakonshëm, por edhe dojsha këte zanat, edhe u ktheva me atë entuziasm, për me e vazhdu një pun të cilën
Edhe sot e kësaj ditë është shumë vështirë me sinkronizu çdo lëvizje, me ndërtu motivin e vallës, me ndërtu një fjali koreografike. Po, në shkollë mësonim atëherë se duhet të shkohet në teren, pa tjetër. Teren, kur po them, nëse ndërtojnë i valet e zonës Hasit, me shku atje, me i paveshje, me marë njërës të zonës, me pase si këndojnë, se si jetojnë, se si balzojnë. Exakt, exakt, në takimin e parë duhej të shijojmë konfiguracionin geografik të një regioni. Pastaj të futemi në detalet e kostumit, të valës, këngës, muzikës e tjera e tjera. Kështu që fillova të hulumtoj në Kosovë, të shkoj në të rrinë në porodat, burrave... Sikur shkove në opoj, fillimisht, për të parë gjendje në teren atje dhe me që një zonën e dije që aty valet luen më zbukuri. Opoja nuk ishë një problem për mua, sepse kisha në... Po pra. Kisha në kujtesi, kisha në gjitha programat e trunit. Në cilin fshat opojës, më thuaj? Unë jam nga fshati Buqe. Buqe? Pa, Buqe. Te e zonë është e bukur atje, shumë, gjithë ka është e bukur. Janë tre fshatra, këtu është Breznia, Buqe e Plava, që i takojnë zonës Lumës, kështu tipik, edhe pse kretë opoja është. Edhe veshja pasta e kanë të bukur ato. Veshja është, sidomos veshja e burrave në ceremoninë e dasmës. Aty ata e ekzekutojnë një veshje shumë të bukur, me shumë detaje tjera. Po, të vajzat, të bota femërore, njësoj ka qenë një prej qëndisjeve më të bukra që i kanë bërë qysh në atë kohë, ka qenë i thëjnë ajtë Topolaku i Nusës, ku është qëndisë me shumë mjeshtri, me shumë fantazi, imaginat bukur femërore, dhe ajo ka qenë si kult që i ka bajtë Nusja në kokë në momentin e kur kam brit të shpije e burit. Interesante. Shkollimit ndimoj me kuptu shumë gjëra, do të Berisha, të ju dini para prakisht, por natyre shkolla e ka të edukimin e duhur për qështjen e caktuar. Dhe pasaj Sofia ta ka dhënë edhe me një dozë edhe më të madhe, kam përshtypjen. Po, shkollimi është para prakisht një, po theme si zanafil për me kriju një profesion. Absolutisht. Pa, duhet me njoftë regulativet, me njoftë gjitha kodet e studimit të valëve, hulumtimit të saj, deri të finalja kur ekzekutohet valë. Cila mendoni që ka qenë valja jetës duaj? Valja jetës ime kam betë gjithmonë opoja. Sepse në vitin 1986, për hertë parë kem marë pjesë në festivalin shumë prestigjios në Dijon i Francës, ku mërshin pjesë shumë ansamblet e botës, edhe atëherë ishin 80 apo nishin shtete. Pjesë marëse. Pa, pjesë marëse, unë e kisha ndërtu, e kisha inskenu dasmën e opojës, dhe në aty në dasëm kisha fut valët, kisha fut disa adete, zakone, tradita brenda për brenda valës, dhe i kisha marrë instrumentist burimor nga Prizrenje, dy surla, dy tupanat. Kështu që me prezentimin e dasmës o pojës në Festivalin Dijonit, në atë konkurencë jashtë zakonisht madhe që ishë balkanike, evropiane edhe botërore, na e morëm vend në dytë, e morëm qmimin, menoj medalin argjent. Dhe kjo i soli në atë kohë, i soli Kosovës ndër shpërblimet e para që erdhen ndërkomtarisht, menoj pre festivalive të botërore. Dhe unë djetë mirë, sigurisht. Po, unë besoj që ju ndihem shumë mirë. Nuk dëshoj fare. Sa vet ishit? Si funksiononit? Kush ishin shokët bashkë lojtarët, bashkë valtarët tuaj? Me kë ndanë e keni ndarë këtë eksperiencë 50 vjetë?
Është një jetë e kushtuar koreografisë. Është një jetë e kushtuar për këtë, do të thotë atëherë ansambli Shota ka pas kuadrin e vet, ka pas edhe unë në atë periudhë isha edhe drejtor artistik. Po. Dhe kështu ishë një honë shumë simpatike me fitu një medalje të argjendë në festival botëror. Dhe më pastaj tu hecë sikur se që ka hecë tradita ndër shekuj, edhe unë kom hecë ndër vite. Kështu që me 2014-ën festohet 50 vjetori i krijimit ansamblit Shota. Dhe në atë periudhë unë e gjej si drejtor të një niveli shumë të lartë Shefqet Gjocajn. Po, e kemi papër. Edhe drejtor artistik e gjej Ylber Aslanajn. Po, Ylber. Këta ishin dy, po i quaj dy intelektual, dy njerëz që kishin njohuri të jashtëzakonshme, kur them jashtëzakonshme, nuk kryhet me këtë, po është fjala që duhet ta përdorim, po në profesionet e tyre shumë përgatitur me shumë njohuri profesionale. Edhe prandaj këta më ftuan se aktualisht unë jetoj në Gjenevë. Jam në Zvicër. Ata si quhet Kosovën? Me po, qëra fjala? Jo, si, kanë qenë disa elemente shumë... Donit një jo, jetë, po, janë shumë personale, ishtë situata qar, politike atëherë. Edhe unë isha i ndjekun paka shumë si kret shqiptarët e Kosovës. E prandaj me 2014-ën, 50 vjetori, ata e këshin gjetë diku numrin e telefonit tim. Edhe të kontaktuan? Kontaktuan, më thirin këtu në Prishtinë. Shumë i falenderoj, por një ringjalli ka qenë një renesans për mu, sepse gati isha jashtë terenit të lojës. Dhe me 50 vjetorin ndërtova një tablo koreografike ku përfshina disa zonat e Kosovës. Kjo e patë më përqe, përveç Opojës? Është... Më fani, është Hasi. Hasi, edhe Hasi. Një zonë me një kostum të jashtëzakonshëm të grave. Edhi, me atë pjesën. Qashtë. Edhe me drasën që mbajnë me vetë. Me drasën, po. Dhe i kostum në Dijon ka qenë një ekspozum dy javë si kostumi maj mirë i festivalit, kur ishim atërë. Ne, se më në Hasi është për Drini, nisoj ka disa veqorit veta, Ana Morava nisoj ka një cikl të valëve shumë interesante. Edhe më ne kom finalizu me Drenicën. Drenica është një vale, janë disa elemente improvizative, po ato kur kompozohen, del një vale shumë dinamike. Dhe në 50 vjetorin e ansamblit, unë në këte tablo koreografike, e finalizova me elementet e Drenicës. Prandaj, Shefqeti Ylberi, faktikisht Shefqeti ishi ideator i kësaj, për që kjo tablo të shtrihet edhe ma gjon në Republikën tonë të dashur, dhe të merë në disa regjione koreologjike, dhe aty të ndërtohet një, si sot që e kam këte, e kem qujtë retrospektiv 50 vjeqare e krimtaristime, po është edhe si mozaik i shumë elementeve, shumë fragmenteve të valeve. Të valeve. Para pak ditës kam parë një veshje të Medvegjes, të nusës së Medvegjes, dhe ishte mbres lënëse. Interesam se nuk është futur shumë në vale tona veshja e Medvegjes, sepse ishte fenomenale, gjithaj kolorit, shumë e bukur, nusëja e Medvegjes. Mirë, profesor, ju e dini që kemi shumë qka për të biseduar, do me dhe një jetë të tërë kushtuar kësaj pune, një jetë të tërë në skenë, koreografia, valet, do me dhe njëni në shuplak të dorës gjdo detaj. Jo, bashkë gjdo detaj. 50 vjetë në këtë fush. E realisht, mërkurën më në nëndorë, ansambli Shota organizon shfaqje koreografike për nderë të 50 vjetorit të aktivitetit të uajnë koreografi. Po, edhe këtu kam qenë iftuar njëkohësisht prej Shefqet Gjocajt edhe Ylberit që të ndërtojmë këtë shtrirje koreografike ku i fusim edhe disa regjione që ishin jashtë në 50 vjetore. E tash është një çfaqje e cila zgjat diku 37 minuta. A, mrekulli. Po.
Mirë, po kur them 37 minuta, është thymje koreografike, nuk është veç nivale që duhet të ndalemi edhe të themi kur do të kryhet që zgati shumë. Edhe këtu kam atë tendencë të frigës se mos po, adi publiku kur hynë, thotë, a thu, ka munar në herbre ajo. Po, me gjitha te, unë i siguroj shikus të cilit do të vinë se është një ndërtim ku i përshin shumë zona, shumë regione koreologjike, muzikologjike të Kosovës, dhe aty ka, do të ketë një pjesë të, për shembull, Topojës, një pjesë të Hasit, një pjesë të Ana Moravës, një pjesë të Përdrinit, një pjesë të Rugovës, ku i kem ato këngët e Çobaneshave me gisht në fyt, janë, është një delikatesë e kulturës sonë, por pos këngët e Topojës, çikave që edhe vetë Shkurt Efezia i ka quajtur si kanarinat në këndimin e tyre shumë bukur. Shkollim jashtë vendit, gjitha ato udhëtime, çmime, shpërblime, gjitha ato shfaqje, kolegialiteti pa parë, me vajzat e ansamblit, sigurisht, me shokët, shoqet, ndër vite, bashkëpunime, një jetë, si që thamë, e po e rithemi sa herë, kushtuar koreografis, shumë gjëra të para, shumë të dëgjuara, shumë gjëra të fituara me vite. A, kur kthehesh pas në kohë, çfarë mendimi ke sot? Do të kishe zgjedhur po të njëjtin profesion edhe po të ipej mundësia edhe një herë? Gjithsesi po, se matematikë jam shumë i dopt. Me kalu pak jashtë artit. Okay. E kështu disa fjalë për ansamblin Shota aktual. Këta valtar e valtare, orkestër, tjera, unë mendoj që është një trup mjaft mirë e konsoliduar edhe u theshëm nga drejtori artistik Ylberi, që është vërtet mjeshtër, që shumë dimensional. Shumë dimensional. Maestro. Prandaj ka dhënë një kontribut shumë veçantë në rujtjen se bazamentin për ndërtimin e kompozicionit muzikor, ai e merr nga meloditë popullore. E kështu që trupa ansamblit Shota sot është një trup jashtëzakonisht e mirë. Edhe ku kanë shku në çdo festival që kanë qenë ata, nuk janë këtu asnjëherë pa një shpërblim. Në parë. Vendin e parë, vendin e dytë, kështu që Kosova e ka një trup që e prezenton në një nivel me të vërtet të shkëlqyeshëm. Unë të uroj një jetë gjatë e të shëndetshme, se me qënë se kam valzuar gjithë jetën, muskujt janë në super form, vazhdojnë të apësha koma, super perfekt, do me thëmë vitaliteti vetë në pëshijet, shëndetin në ratë të parë. Ka që kisha ku përdëruar për këtë emision, ka që minuta, se këto minuta televizim do njerë të presin dhe emocionet, po se kishim shumë gjëra për të biseduar bashkë, por ju, në një tjetër emision ju premtoj, pa diskutim. Unë ju falenderoj, s'pari juve, zonjë ndëruar, ju shikoj me shumë dashuri prej jashtë. Oh, faleminderit shumë, faleminderit shumë. Ju falenderoj shumë edhe për këte dhurat që ma ofruat në këte mëngjes bukur, dhe përshëndes të gjithë ata që i përsodhën këtë emision. Faleminderit, ne mërë gjithë atyre. Sepse... Përshëndes Kosovën e bukur dhe gjithë ata që i të një këtu. Herë të avon, Kosova nuk i harron njerëzit e vetë që danë kontribut të qmuar në fushat saktuara. Dhe kjo emision, gjithë atyre, e ka të herën hapur për njerëzit me vlera si jo. Faleminderit. Shumë faleminderit. Të nderuar teleshikues, kështu në pamundësi për të luajtur në i valle, por e përmbyllin programin e mëngjesit për